Ka erdhi nga Italia për pushime, por nuk u kthye më çfarë ndodhi me 38 vjeçaren që shkoi me urgjencë në spitalin e traumës. Një shtetase italiane erdhi në Shqipëri me pushime shoqëruar nga bashkëshorti dhe djali i saj, por 38 vjeçaria papritur pësoi goditje në zemër, çka i shkaktoi dhe vdekjen, shkruajnë mediat italiane. Sipas edhe një postimi në rrjetet sociale, ku ëma e të rres ka folur rreth situatës, ajo ka treguar se vajza e saj ishte mirë dhe nuk ka patur probleme shëndetësore më herët. Ëma tregon se ka qenë në dieni të situatës shëndetësore në momentin që 38 vjeçaria ka shfaqur probleme, ka shkuar në spitalin e traumës, por si pasoj e infekcionit të rënd edhe në mushkri, nuk ka arritur që të mbjetoj. Duke u kthyer kështu pushimet në tragjedi dhe duke lën pas djalin një vjeçar dhe bashkëshortin, ja dhe postimi plot. Alesia ishte mirë, Covid infektoi zemrën e saj, shpjegon nëna e një 38 vjeçareje me origjinë nga Sediko dhe banuese në Musoi, një fshati Belluno, ku duke raportuar ato që i than mjekët që kujdeseshin për vajzën e saj në orët e fundit të jetës. Alesia Vidoto vdiq në 15 gusht në Tiranë, Shqipëri, ku ndodhej me pushime me djalin dhe bashkëshortin e saj Eroldin, e buzëqeshur dhe e shkujdesur, e punësuar në Markolin. Ajo do të kishte vdekur brenda pak ditësh nga miokarditi fulminant, një inflamacion i rënd i miokardit i cili në fazën më akute mund të çojë në kolaps. Në disa raste kjo patologji e shkaktuar zakonisht nga infeksionet, sëmundjet sistemike ose ekspozimi ndaj barnave dhe toksinave kërkon transplant zemre. Në këtë rast, sipas asaj që mësoi familja, mjekët nuk do të kishin asnjë dyshim për t'i atribuar miokarditin drejt për drejt Covidit. Egla, nëna Alesias, ishte dëshmitare e shembjes së gjendjes së saj shëndetësore dhe pa menduar të bënte gjë tjetër vetëm se ta këshillonte që të kontrollohej. Kur e kuptoi ashpërsinë e gjendjes së saj, arriti të arrinte para orës fatale. Nga mbrëmja e së martës, pra në 13 gusht, infeksioni Alesias do të përkeqësohej me shpejtësi. Sipas mjekëve, dhe nuk kemi pse të dyshojmë në fjalët e tyre, virusi do të kishte prekur mushkrit dhe më pas do të kishte infektuar zemrën, shpjegoi nëna e saj, Egla. Vajza ime ka qenë gjithmonë e qetë këto ditë, ajo ndoshta nuk e kuptoi se çfarë do të ndodhte. Është vetëm Covid, ajo duhet të ketë thënë me vete, kur ne nuk mund t'i afroheshim. Arrita të mbërja në kohë për t'i thënë lam të mirë asaj për herë të fundit. Tejnte në mëngjes, Alesia u përkeqësua edhe më shumë dhe ndroi jetë. Asistenca ishte shumë e shpejt, absolutisht u ndoq në mënyrën më të mirë të mundshme, ka thënë nëna e saj.